Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Do të flasim sonte për fushatën presidenciale, për atë se çfarë ofruan kandidatët, çfarë premtuan ata, çfarë premtuan partitë politike, liderët të cilët mbështeten këto kandidat në këto zgjedhje presidenciale, si dhe për një mori të tjera çështje të lidhura me fushatën e cila po përmbyllet sonte në mesnat, nesër, pra është heshtja zgjedhore që do të zgjasë deri në përmbyllje të procesit të votimit me votim ditën e diel deri në ora 19:00 nga ana e qytetarëve, të cilët me votën e tyre do të votojnë për presidentin e ri të këtij shteti. Raundi i dytë do të mbahet pas dy javësh, më datë 5 maj. Për të biseduar për këtë në studio sonte kam tre mysafir. Zotin Abdulhadi Veseli, ish deputet dhe opinionist, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Besa Kadriu, ligjëruese në universitet, mirëmbrëma, mirëseerdhët Besa. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Dhe zoti Ilir Luma, opinionist, mirëmbrëma zoti Luma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma. Zoti Abdulhadi, në mesnat ka po përfundon moveç fushata për presidencialet, do t'ju pyesja fillimisht për çfarë u ambush i syrin, thonë, shqip kështu popullor që kjo fushat për këto 20 ditë. Sidomos java e fundit ishte me një vokabular të themi shumë të pasuruar nga ana po liderëve, kandidatëve etj etj. Për çfarë u ambushi më tepër syrin? Mund të them lirisht se me përjashtime ose duke përjashtuar javën e fundit, një kampanjë fair dhe demokratike, një kampanjë korrekte, një kampanjë modeste, një kampanjë ku kemi pa paraqitjen e kandidatëve për kryetar të shtetit, që është hera e parë të gjithë profesorë universitar, kampanjë cila ka pas premtime edhe reale dhe boshe, ka pas premtime që nuk u takojnë kompetencave të kryetarit shtetit, por lufta për të fituar një vot më tepër, atë edhe lejon demokracia, ata janë përpjekur në mënyrë maksimale që të përfitojnë çdo votë, të depërtojnë çdo kund, çdo pore, që të kenë rezultat më të mirë në ditën e zgjedhjeve. Po, summa summarum, mund të themi se ka gjenë një kampanjë pozitive, me përjashtime të vogla, edhe në kampin politik Maqedonas, edhe në kampin politik Shqiptar, për shkak se javën e fundit u bën një luftë e ashpër mes për krajës e kandidatëve, për shkak se tani kemi edhe për herë parë që kandidatët për kryetar të shtetit nuk e pranojnë se janë kandidat partijak, gjithmonë themi se janë apartijak, por të përkrahur nga partij subjekt politike, dikush nga më shumë, dikush nga më pak, nga subjekte politike, por si do qoftë, unë mendoj se mund të them lirisht se është hera e parë në zgjedhjet presidenciale mos kemi tensionit të shumta në kampanjën zgjedhore, duke i parë kandidatët duke u përshëndetur, duke i parë kandidatët në ballafaqime, duke u mundu se cili për tyre që ta shpalos programin e tyre politik për të përfituar ose për të marrë më shumë vota apo për t'ju imponu më tepër zgjedhje, për të përfituar në fondin e tyre më tepër ajo që quhet votë. Dhe mendoj se dita e diell do jetë ditë e qetë, ditë feste ku do të dilet të votohet për atë që është më i mirë, duke marrë parasysh të gjitha ato që e kanë si program politik, si do veprojnë si president i arshëm i shtetit, dhe e dita unë mendoj se ka shumë panjohura dita e votimit, por problemi më i madh do jetë pas mbarimit të votimit. Në çka kuptim e keni ka shumë panjohura? Po do jetë për shkak se kemi tani opsione të shumta dhe ajo që shohim dhe që mund t'i analizojmë, nuk e dim se si do mbarojnë, për shkak se ju e dini se Maqedonia çdo ditë po shpraset. Kemi një numër të madh votuesish që nuk janë në listë zgjedhore, por nuk janë në shtet. E dyta, kemi votues fiktiv, për të cilët pra nuk kemi regjistrim. Dhe themi se kemi votues fiktiv dhe kemi një pjesë të popullatës e cila jeton në mërgim,
por ja që interesi shumë i vogël për të paraqitë dhe për të votu në për qendrat e votimit që janë jashtë Republikës së Maqedonisë së Veriut, por interesimi është i vogël për shkak se në vendet ku votohet në për konsulata dhe ambasada janë shumë lartë vendbanimeve ku jetën shqiptarët, dhe me siguri se interesimi është i vogël se duhet dy herë paraqitet, një herë duhet paraqitet dhe edita i kush, po një herë duhet paraqitet se do votoj dhe edita duhet shkoj për të votu, a kërkush nuk i ndihmon në atë drejtim. Dhe prandaj mendoj se një cenzusi është i rënd për të arritur në rundin e parë nuk ka gjasa minimale, kurse do bisedojmë edhe për rundin e dytë, jo vetëm që cenzusi nuk do plotësohet kështu siç jemi daljen e tre kandidatëve, po mund që ndodhë edhe ndonjë nga kandidatët të mos shkoj, jo mos shkoj, ai që të kaloj rundin e dytë mos të shkojnë rundin, edhe pse e kalon, e fiton të drejtën për rundin e dytë, që të bojkotojnë, po ajo do varet kënë nga rezultati i rundit të parë, dhe prandaj këto zgjedhje mund të quajmë zgjedhje më me shumë të panjohura, si me më të panjohura nga të gjithë zgjedhjet tjera presidenciale që i kemi pas Republikën e Maqedonisë, përveç atyre parave që i kemi pas që është kryetari është zgjedhur në parlament. Dëgjojmë zonjën Besa, çfarë mendimi, për çfarë u ambushi kësaj radhe syrin kjo fushat presidenciale për këto 20 ditë, çfarë ju la më tepër për shtypje? Merita, besoj se është fillimi një epoke të re, të fillimit të një pluralizmi të mirëfillt politik në Maqedoni. Sado që bindje jonë si qytetar në këndvështrimin e themi proceseve politike në përgjithësi që ka ndodhur në Maqedoni, gjithmonë kemi kujtuar që ndodhën, do me thënë, fillimet e para të proceseve demokratike dhe gjëra do të shkojnë nga e mbara. Sërish, do me thënë, kemi qenë dëshmitar dhe jemi edhe sot se jo gjithmonë gjërat kanë shkuar ashtu, si që kemi, do me thënë, bindja e një koncepti politik demokratik nuk ka ndodhur mirë filli. Mirë po, që ka ndodhë sot? Cilat janë ato përvoja me të cilat ne sot balafaqohemi? E shikojmë që, do me thënë, në taborin politik të blokut Maqedonas kemi dy autoritete, kandidatësh të cilat shpesher të japim përshtypje në një figure politike që bie ndesh me aspiratat që duhet t'i ketë ose t'i përcjell posti ose detyra e presidentit. Bie ndesh në ç'kuptim? Shpesher ato pretendojnë që do të jenë liderët e ardhshëm të një shteti me karakter multietnik, e pretendimet të tjera të cilat janë të sferës së një procesi të mirëfill demokratik, të proceseve të mëtejmi që duhet të ndjekin në strukturat euroatlantike, dhe në anën tjetër, do me thënë, po nga këto njerës, po nga këto kandidat, i ndëgjojmë shpesh herë se do t'jenë ato që do t'a luftojnë parandalimin e themi votimit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare, apo për të shkuar edhe mëtej kësaj, subjekte politike shqiptare që participojnë sot në pushtet të cilat i përkrahin këto figura politike, që paradoksi gjithë kësaj është se deri dje ato luftonin pikërisht për këto të drejtat shqiptarve, sot ato ju dalin në përkraj këtyre figurave të cilët sot kandidohen, do me thëmë, për president. Ndërsa në anën tjetër, bloku politik shqiptar, opozitar, përkra një, do me thëmë, figur politike, si që është figura e profesor Bleri Mrekës, që është një, do me thëmë, jo vetëm një figur emblematike, dëshmuar në, do me thëmë, në misionin diplomatik, po edhe në anën profesionale, do me thëmë, si figur akademike. Ky, do me thënë, ky autoritet është ai që e ndjek një proces që ka për qëllim të mbroj të gjitha ato që konsiderohen vlera universale, do me thënë, të drejtave të njeriut, për të trumbetuar më pastaj edhe për një republik të barabart, për të gjithë, ku të gjithë qytetarët do të trajtojnë njësoj, dhe jo siç deri më në përgjithësi përvoja e praktikës së Maqedonisë ka dëshmuar që qytetarët shqiptar konsiderohen si qytetarë të rendit të dytë. Dhe shpesh herë, do me thënë, këto autoritete neve nuk është momenti që nuk mund të bindemi nëse do t'jenë vërtet ato, na japin ato garancën që nesër pasi të arrin të kenë postin e udhëheqësit apo të jenë në rolin e kryetarit të shtetit, do ta dëshmojnë veten që vërtet do të jenë përkra këtyre proceseve politike që mirëfilli e themi e bashkë vlerësojnë qytetarin shqiptar, e inkorporojnë në procesin e politikë bërjes, në procesin e vendimarjes e tjerë e tjerë. Mendimi im është që, do me thënë,
thënë ka ardhur koha që proceset e mirëfillta pluraliste në Maqedoni të marrin kahjen e dur, aty ku pretendon shteti të ri, aq më tepër në pozicionin e të qenurit një shtet kandidat kundrejt strukturave të Bashkimit Evropian. Nëse ne vërtet aty pretendojmë të hapurojmë, atëherë pse këto vlera që mbrenda politikës së brendshme në Maqedoni për të arritur të marrin elektoratin, këto figura të politikës që pretendojnë ti parandalojnë këto të drejta themelore, nga gjuha, kultura e përgjithshme, karakteri multietnik i shtetit, parandalimi i luftës së korrupsionit, që janë referencë përhershme e raporteve periodike që jep Komisioni Evropian në raportet 6 mujore drejtuar ose i adresojnë Maqedonisë. Pra, shpesh herë, do me thënë, janë paradoksal me vetë politikën e brendshme, një politikë ndryshe manifestohet në, të themi, procesin e politikë bërjes brenda në Maqedoni, në anën tjetër ato pretendojnë të arrinë deri tek ato aspirata që janë madhore, aq më tepër që të njëjtat duhet t'i përcjell figura politike siç është ajo e presidentit të shtetit. Pra, ku çon ajo? Shpesh herë, prandaj themun, janë domethënë paradoksale disa të thëna, disa promocione të cilat ato i japin kërshi opinionit, dhe unë besoj se është momenti që masa më e ka kuptuar dhe ky realitet duhet merë një dimension tjetër i cili do të bëj pak më të vetëdijshëm qytetarin, ose do të ndikoj pozitivisht drejt një vetëdije të përgjithshme. Në gjuhën angleze përdoret një term mindset, ta ndryshojmë atë konceptin e përgjithshëm të qytetarëve, të cilët jo vetëm do ta shohin përfaqësuesin ose figurën e presidentit të shtetit, i cilit ngjyrim partiak është, apo i cilës përkatësi etnike i takon. Okej, le të jetë, domethënë, edhe një figurë. Realisht ne jemi në një situatë tani kur ne ende në bazë të përkatësive etnike, kjo është dukshëm, po, sepse nuk vlerësohet kandidatura e personit, por unë besoj se tani është momenti që shqiptarët në këtë rast tregojnë shumë konstruktiv, sepse ato kanë për të përkrahur mundësinë një kandidat që në këtë rast është profesor Blerim Reka, dhe ajo është besoj një figurë që gjithnjë më tepër ka treguar konstruktivitet në këtë drejtim, dhe unë besoj se ashtu siç ne kohë më parë kemi treguar gatishmërinë që në kurrizin ton dikush tjetër ta bëj politikën e përgjithshme në Maqedoni, dhe ne prapë jemi marginalizuar në bazat përgjithshme. Besoj se tani është momenti që gjërat domethënë të marrin dimensionin e duhur. Dhe interesante të shohim zoti Luma çfarë po thotë në këtë drejtim, zoti Luma. Faleminderit. Shikni, kjo fushat prezidenciale, fushat zgjedhore, para zgjedhore prezidenciale, karakterizohet me disa veçori që më përpara nuk e kemi patur. Ka pas tendenca nga disa qarqe për të qenë kështu në këtë forum, por ajo nuk është arrit. Ajo që e veçon nga e kaluare fushatave prezidenciale është përcaktimi, më thanë, përqëndrimi dhe përcaktimi i një partije politike shqiptare, karshi një partije politike maqedonase, kushtimisht e thonur, edhe pse ka edhe shqiptarë atje, por ashtu si kuptojmë ne gjërat për opinionin më të gjerë, pra kemi një koncept të përbashkët mes përfaqësuesve qeveritar, LSDM dhe BDI, cilët ranë dhe akord kenë, si që quajnë ata, një kandidat konsenzual, i cili është Maqedonas, por pas të cilit do qëndrojnë edhe një pies e atyre shqiptarve që ma merë mendje që e përkrahin, së paku shumice e tyre që e përkrahin politikën e Bashkimit Demokratik për Integrim. Kjo është një e veçantë që paka shumë e i te i kalon ato bariera strikte të angazhimit etnik për kandidatin e vetë, flasë nga këndvështrimi etnik, jo nga profili intelektual apo arsimor apo akademik i vetë kandidatit. Veçoria tjetër është ajo që kemi tre kandidat të proveniencës akademike. Dhe ajo, sa i përket prezentimit të mendimit të tyre politik nga të gjithë, paka shumë me pak përjashtime kemi një vokabular akademik, do njerë madje edhe tepër akademik që largohet nga jo mas që mund të kuptoje konceptin dhe angazhimin e tyre
si president që edhe këtu tashi po që se kthehemi, a thuat gjithë janë të vetëdijshëm se në çfarë gare marrin pjesë, prezidenciale apo parlamentare, ajo u tha këtu pak më përpara, vetëm ta mbështes mendimin që u prezentu. Do më thënë, jo se ata nuk di, janë aqë të formuar politikisht edhe të arsimuar, që ta ndajnë dhe ta kuptojnë, ti kuptojnë ingerencat dhe mundësit kushtetutare të institucionit prezident shteti dhe të deputetit apo ministrit, gjithësisht premierit të shtetit. Kështu që kemi një, unë gjithni përdori, i kinga jo, them dihotomi që ndosha për opinionin më të gjërë nuk kupto që ka do të thot, për ojo është një dualizm në qasje. Do më thënë, tashi kemi një dualizm edhe në veprim, ajo në vetë veprimi i tyre në bënë të emërtojmë pikrisht një fushat politike me koncept dualist, prezidencialo parlamentare. Kështu që këtu, do më thënë, kemi edhe një dukuri që e zbe, do më thënë, e nuk jep qytetarit, sepse qytetarët me gjitha ta tashi në Makedoni në basë disa vjetë pluralizm, ka një shtres bukur e madhe të qytetarëve, veçanërisht të ri, qytetarë si muar, që me njere u bie në sy se dhe para vetes dhe para opinionit, para shtrom pytjet, a thua këta kandidat për çka angazhon, për të bërë prezident, apo për të qenë premier. Kështu që kjo është ajo që shumica e qytetarëve të Maqedonisë, po edhe ata që miren me analizën e vetë fushatës parazgjedhore prezidenciale, e kanë të qartë këtë element të dihotomik të veprimit të tre kandidatëve. E tashi kemi edhe një element tjetër që veçohet nga kjo qetra, kemi kandidatin krye këput shqiptar, i cili po ashtu me profilin e vetë intelektual bën përpjekje tjetë në nivelin e asaj që është deontologi etik në fushat, pra të mos dale nga koncepti i asaj që është komunikim mes qytetarit dhe të kandidatit, dhe ban përpjekje që mos të ofendoje asnjenin nga kundër kandidatët me cilit ai balafaqohet në fushatën parazgjedhore prezidenciale. Madje bylle edhe një klip pash në një emision ku mes Gordana Siljanovskës dhe zotit Reka kishe një këmbim shumë interesant të shumë miqësore, shumë rrethë. Relacionet ndërmjet kandidatëve kanë qenë në nivel, me gjitha to nuk mund të themi këto për subjektet politike që mbështetën kandidatë. Në kjo se më lejon edhe 2-3 fjalit. Këtu do të disha pak të debatojmë për këtë pjesë. Ka edhe një, si të them, një prerje. Tashi nuk di si duket partit që u deklaruan se i mbështesin kandidatët, të tretë kandidatët, dhe më thanë Pendarovskin, zotin Reka dhe Gordanën, Siljanovskën, në basë njënës që ndronë kryesisht Vëmëroja, në basë Pendarovskit BDI-ja me LSDM, dhe në basë kryesisht, ka edhe të tjerë, në basë zotit Reka, Besa me Aleancën. Dhe këtu tashi kemi një dukuri tjetër që si duket liderët e partive politike e shfrytëzojnë këtë situatë, veçanisht ata parti që po thuaj se ishin para haresës mbas këtyre gjërave që ndodhen me pjesëmarrje dhe mos pjesëmarrje në qeveri, njëherë po, njëherë jo, kështu me radhë, ata disi u marginalizuan dhe tani kanë një hapsirë që duke shfrytëzuar këtë fushat, edhe ata dalin në sipërfaqe me programet e veta kështu me radhë, madje disa shkojnë aq larg edhe
përdorin një vokabular ofendues, banal, që nuk i ngjan askujt, do të thënë jo, situatës, po edhe vet fushatës, sepse përsëri duhet të gjithë jemi të vetëdijshëm se kjo është fushatë prezidenciale. Pra, dhe si pas këtu, jush, kush dominoi? Dominuan kandidatët apo dominuan liderët e partive? Për fat të keq, dominuan liderët e partive dhe unë, ja ta them që në fillim, kam një mendim, si duket mbas kret kësaj forme të fushatës parazgjedhore, kandidatët disi ngjasojnë gladiatorve politik, ku përshëndetet cezarët e partive politike, por viktimizojnë kandidatët. Kishit më duket... Jo vetëm të shtoj, janë disa çështje të cilat në mes tjera shumë përmendën, në më thënë përgjithsisht vokabulari politik. Është ndoshta shumë etike që shpeshherë figurat e kandidatëve të kenë kujdesin maksimal në momentin që ato i drejtohen një auditori me fjalet e spikatura dhe ndoshta ashtu si që tha përdoret aq disa situata edhe terminologji profesionale, po jo edhe që nuk e nënkupton masa, sepse të flasësh për një republik të barabartë për të gjithë është një çështje shumë shqipe dhe shumë e qartë, të flasësh për do më thënë një president që do të përfaqësoj interesin e qytetarëve të barabartë për para ligjit, është një çështje shumë e kuptueshme dhe shumë e qartë. Të flasësh në anën tjetër për luftën për korrupsion, është një çështje shumë e qartë dhe shumë e kuptueshme dhe janë shumë elemente të tjera të cilat të aludojnë në një modesti në komunikim me masën. Dhe për më tepër se kaq, nuk mund, domethënë të pretendojmë që sado që janë figura, domethënë me background akademik, është përdorur edhe ajo formë komunikimi që ka arritur të depërtojë edhe tek qytetari më modest ose që ndoshta deri diku edhe nuk mund të akseptoj shumë nga këto propozime që domethënë diskutohen. Kjo është një çështje. Pjesa tjetër, domethënë që pretendohet se ka apo nuk ka laramani procesi i të qenurit pjesë e të themi figurës politike të presidentit ngatrohet koncepti me kryetarin e qeverisë. Mos harojmë, sistemi në praktikën e Maqedonisë është i ndërlidhur. Shumë ligje, du me thënë, duhet të dekretohen nga presidenti i shtetit. Çështja e udhëheqësisë politikës e jashtme, domosdoshmërisht duhet kaloj edhe për mes asaj që përfaqëson një presidenti i shtetit. Çështja që kanë të bëjnë... Presidenti nuk ka të drejtë të vetës absolute. Gjithsesi, po ne nuk mund të themi që ai do të figurojë. Nëse një ligj miratohet dy herë me shumicë votash, siç ishte ligji për shqiptarët. Ajo është e kushtetuar. Ajo është çështje tjetër. Atëherë, megjithatë, sistemi i përzier, praktika e këtill e ka dëshmuar që ai nuk mund të funksionojë, domethënë edhe pa shumë procese të cilat janë të lidhura ngushtë edhe me. Sipas jush, kandidatët nuk folën në asnjë mënyrë jashtë ingerencave, jashtë kompetencave. Në disa raste po, por jo edhe në një moment kursa që të kujtohet se është bërë, do me thënë, edhe një loj anashkalimi i pozitës e kryetarit të qeverisë, ku do mos dëshmërisht edhe ai ka një, edhe në pikpamje kushtetuse, e ndërlidh natyra e kompetencave që ka presidenti në bashkëpunim me parlamentin dhe kryeministrin. Sa si pas jush bie ndesh ajo që Zoti Reka pretendonte për republikë, për të gjithë qytetarët e këti vendi, shtetë, sundimi i së drejtës e tjere tjere, karshi i deklarimeve të liderve të partive të cilat ato e mbështeten në këtë fushat, pra, Zoti Sela dhe Zoti Kasami, të cilat kishin një narrativ nacionalist, mos të them po me e veshur me petkun patriotik, sepse të gjithve po thuaj se në media ju ra në sy ajo pjesa kur tha që ai që e ndjen veten shqiptar do të votoj Zotin Reka, kurse Arnautët do të votojnë Pendarovskën. Tani, kush është Arnauti dhe kush shqiptari? Sa i ndihmon kjo retorik, në fakt, një kandidati presidencial për të fituar votën nga të gjithë qytetarët? Unë besoj ka qenë reagimi momentit për shkak se figurat politik, faktikisht figurat... Sa e keq përdorën, pra sa e shfrytzuan këtë fushat të kandidatëve për president
për qërim hesapesh mes subjekteve politike, mes liderve të partive, mes partive në përgjithësi. Po përderi sa ekzistonin në prapavi momentet të tjera të cilat ja parandaluan subjekteve politike që ato të depërtonin, aty ku e kishin pozitën dhe vendin për të qenë pjesë një procesit mirëfillt politik, pse atëherë të mos shfrytëzohet ky moment që të dalin në sipërfaqe të gjitha ato padrejtësi, sepse ishte momenti, erdhi momenti kur, domethënë ti komunikon me masën, përderisa mediumet shpeshherë deklarohen edhe shumë pasive. Ju i shikuat rastet kur gjë ndodhi, tubimin në Tetovu treguan shumë neglizhente për të treguar një, domethënë përkrahje masive të Tetovës ose edhe të qyteteve të tjera për të përkrahur kandidatin shqiptar. Do me zënë janë momente të cilat në situatat caktuara mediumet i shfrytëzojnë, ato sidomos që e përkrahin pushtetin, ndoshta janë situatat caktuara kur gjykohet në një mas, kur edhe kandidatët për president në rastin konkret, themi profesor Reka ose ka pasur përkrahjen e liderëve të partive opozitare. Sigurisht që po, në një moment kur shqiptarët kanë momentin e caktuar për të përkrahur një mbështetje e cila është pro këtyre proceseve që çojnë përpara shoqërinë shqiptare këtu dhe flasin pro atyre proceseve që janë pjesë e integrimeve në strukturat europiane, ne kemi sigurisht mundësi për të depërtuar deri tek ajo pikë e cila do ta çojë përpara, domethënë gjithë këtë luftë që bëhet në këtë kampanjë zgjedhore presidenciale. Zotja Bilandi. Shifni. U hapën shumë çështje. Po, tani mirë, u hap material që nuk deshëm që të hym shumë tash në historikun që ndodhi si erdhi deri te propozimi dhe si erdhi. Tham që presëm ditën, por do të themi kështu lirisht, brezit më të ri, se besa edhe është edhe brezi më i ri. Nuk kemi për herë të parë kandidat shqiptar për të votuar në Maqedoni, kemi pas disa herë. Pas miratimit të ligjit që presidenti zgjidhet nga populli, po, për dallim nga rastet e tjera, 99-ën ka pas dy kandidat shqiptar. Zgjidhje tjera ka pas kandidat shqiptar dhe nuk është hera e parë që ka kandidat shqiptar në Republikën e Maqedonisë për president shteti. Por ama, mund themi lirisht dhe të deklarojmë se kandidati shqiptar ende nuk ka kushte që të fitojnë në Republikën e Maqedonisë, jo ajo nga vota shqiptare gjithsesi se jo, por ama me mënyrën e udhëheqjes politikës, kështu siç ishte, jo shumë nga aliansa, por më tepër nga besa një politik nacionaliste, cili është ai Maqedonas që do të votoj kandidatin Rek. E para. E dyta, kandidati për president nuk del që ti grumbulloj votat e një etnikumi, apo një bashkije etnike, por del kandidat për gjithë qytetarët, asu që ishë Republika Reka për Republikën, do me thanë është për gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë të jenë të barabartë në çdo sferë të jetës. Kjo nuk ndodhi nga partitë politike të cilët atë e përkrajnë. E para e dita, ju e shifni kandidati i LSDM-s i përkrahur nga partitë, edhe partitë politike shqiptare që janë pjesë e qeverisë. Që përkrajnë një kandidat, pa ato thonë se nuk e përkrajnë kandidatin, por përkrajnë konceptin për të cilin jemi angazhu, që nga dita kur kemi ardhje, jemi themelu si subjekt politik në Republikën e Maqedonisë, apo Maqedonisë Veriut, dhe deri në ditën e sotme prajon integrimet NATO, reformat gjithësi, reformat në administrat, reformat tjera në çdo sferë të jetës. Dhe pra kemi një dallim shumë të madh tani, kur unë një natë në TV21, nëse nuk gaboj, edhe vetë kryetari e aleancës, zoti Zjadin Sela, tha se unë do marrë 70.000, 80.000 vota, po nëse marrë 950.000, do jap dreqë. A i kënë zjerë kandidatë për të luftu me oponentit tënë politikë se cili do ketë më shumë vota, apo këndjerë kandidat, apo përkrajsh kandidat, në këtë rast, përkrajsh kandidat për të fitu, për shku mës paku në rëndin e ditë. Prandaj, mos marveshit dollën që ishë fillim. Momentin kër lësë dhe mojë janë zori kandidat, zotin Pendarovski, atëherë BDI-a i thiri partit politike shqiptare që të ulin dhe zjedhin një kandidat për bashkët. Ajo nuk ndodhi. Pse nuk ndodhi, janë çështjet oponentëve politik për cilën ka mos pajtime, është çështje e tyre që ne nuk mund të përzihemi. Po ne si qytetari shohim të punë, po. Dhe mandej me siguri se partitë qeveritare përkrahën një kandidat
të propozuar, ato thonë dikur shtati LSDM-s, dikur shtati përbashkët, dhe partitë opozitare shqiptare propozuar një kandidat, partia opozitare Macedonëse propozuar një kandidat. Por ama, një gjë duhet të dim, e dini pse kampanja u zhvillu kështu ashtu edhe shumë bukur e theksoj edhe zoti Lelumë, një stilit lartë. Ne kandidat të rangut universitar, profesor akademik, tash mund të lasim, për kandidat për president nuk kemi pasur në Maqedoni. Për shkak se, shiqo, nuk do të thotë se është profesor universitar dhe akademik dhe e njeh politikën, mund të njohë drejtën evropiane, por nuk e njeh politikën. Do t'i pastrojmë të punë. Për shkak se ne kemi pasur edhe qeveri, ka qenë edhe zoti Lelumë në qeveri dhe gjithë akademikët dhe profesorët universitarë na kanë dështuar, në qeveri na kanë dështuar. Jo se ata nuk janë taft. Mos larg asaj, dikush mos më akuzoje se ja, jo, po ata merren, ata mendoj se kur dalin para masës, po edhe në institucione ligjërojn para studentëve. Pra ato që janë edhe në akademi, pra profesor të rangut universitar, akademik, po edhe që janë marrë me politikë prej kohësh, se ka të tillë, të cilët janë marrë me politikë, mandej i kanë mbrit gradat të cilët deri atë universitare dhe janë më të fuqishëm në aspektin politik për t'i realizuar, për t'i promovuar dhe për t'i mbrojtur interesat e interesat e bashkisë tyre etnike apo qytetarëve kështu me radhë. Mirë po, kësaj radhe kemi një rast në të cilët i kemi të tre kandidatët profesorë universitar, por unë mendoj se ata edhe pse janë profesorë universitar, kanë mbetë nën hijen e liderëve të partive politike, për shkak se kryetarët e partive politike bëjnë gara politike kush do të mbledh më shumë vota. Kjo u bë sepse doli situata nga kontrolli, zoti Veseli, apo sepse u bë qëllimi? Po shifni, tash nëse i shifni ju paraqitjet e tre kandidatëve për kryetar shteti dhe shifni se Pendarovski gjithmonë sulmohet nga tandemi Siljanovska Rek. Është qartë se të dy, unë nuk besoj se shqiptarët ne pajtohen, nuk mund pajtohemi as me Vëmëron, pas me LSDM-n. Për shkak se kur është interesi i tyre i përbashkët, ata sa herë gjatë kampanjës janë taku Mickovski dhe Zaevi. Janë taku 3-4 herë. Janë taku gjojese për prokurorinë speciale, sa herë janë taku Sela dhe Aliameti. Ta është bisedem kështu, të aptës do t'i bisedem të punë. Dhe nëse ti nuk je i mirë me tëndi, si të bosh i mirë me tjetër. Prandaj, 3-4 herë janë taku zoti Mickovski dhe zoti Zaev dhe kam bisedu për çështjet të cilat i tangojnë. A dini për cilat çështje? Mos mendoni se është bisedu vetëm për prokurorinë speciale, por janë bisedu për gjithë ato, edhe bisedojnë dhe thonë çka do bëjnë shqiptarët. Prandaj edhe debatet që i kemi pa, të cilat kanë qenë debate jo, mund të them kandidatët mes tyre nuk kanë qenë konstruktiv, nuk i kanë mbrojtë interesat atë sa duhet. Dhe dyta kanë dalë nga kompetencat e tyre. Atë 90% të them se dihet, presidenti i shtetit është një figurë simbolike i cili udhëheq shtetit dhe është në kryet shtetit i cili ka ingerenca në politikën e jashtme, në ushtri, disa emrime në gjithësi, në prokurori e kështu me radhë në... Po kur do të bëj problem, bën si që bëri presidenti aktual për shembull. Po ajo jashtë... Ligjit për faljen... Ajo është jashtë normave kushtetuse, nuk e respekton kushtetutën, për shkak se... Ajo është president partijak. Është president partijak, prandaj nëse kandidati thot jam i pavarur, edhe ai radhën e parë doli si kandidati i pavarur, Gjorgji Ivanov. Radhën e dytë për doli në emër të VMRO të VMNS, por ama kur partitë politike, unë nuk e di tash nëse kandidati del dhe të promovohet dhe të fiton votën e qytetarit për të bërë president i shtetit, nuk e di pse i duhet pas lideri i partisë politike. Lideri partisë politike le të punojë me strukturat e veta, me antarësinë e vet, le ta përkrahin kandidatin për të cilin ato mendojnë. Por kampanjën më tepër dhe më markant kanë qenë kryetarët e partive sesa liderët sesa kandidatët për kryetar shteti. Në fakt tre kandidatët kanë qenë vet mbi partiak për të mbështetur nga subjektet dhe tani në asnjë moment ato nuk ishin larg liderëve të partive politike, larg mbështetjes së tyre, edhe në turbime. Unë besoj se sa do të kalon kjo tek qytetarët, më intereson sa është ngritur vedia e qytetarëve që të mund ti filtroj ca për në kokë. Sa i përket problematikës mbështetje partijake dhe kandidati kinse i pavarur, thamë të gjithë jo i pavarur, mbi partijak. Mbi partijak, pamë se këtu është një lidhje kohezive.
Më thënë, nuk kanë mundësi as partit shkepen nga kandidati, as kandidatët të shkepen nga Si do të reflektoj kjo më te, zoti Luma, më intereson në... Do të reflektoj në funksionin e grupit. Po, tek vetë puna e presidentit më duke, tek pjesa e kohezionit. Do të reflektoj që qytetarët tanë janë nën sugestionin e veprimit të politik partijak. Ende janë ashtu. Do të thënë, këtu në qëse nxjerën një kandidat krye këput pavarur, me gjitha performansat e një lideri për të qenë kryetar shteti, po që se nuk është partijak, qytetari jo nuk e voton. Këtu është kultura ende në nivel të vetëdijsimit dhe të pavarësimit të qytetarit të Republikës Maqedonisë Veriore. Këtë duhet qofshin këta shqiptar, kam thënë edhe në disa debate, qofshin ata Maqedonës. Do më thënë, ne jemi të prirur të votojmë parti. Kemi pas në raste edhe për para kër ka ndale dhe deput, kër kishe mundësia, po ka pas në kush guxim si kandidat të pavarur për deputet e këshume rrath, pavarësisht gjitha analizeve që ka pas mundësi të bëhen për profilin politik të kandidatit, gjithni ka fitu koncepti partijak i votimit. Kështu që në këtë aspekt, jo rastësisht edhe këta që janë kandidat mbi partijak, disi thashëm fillim, e përdora një term që është përdorë në rastet tjera, por sido që tjetë, betem në mendimin tim, janë gladiator. Viktimizohen në fakt. E tash, ma i miri, i cili do ketë mbështetje matë mirë, ma organizativ, vret, grumbullimi dhe votave, kështu mëra, pa më varësisht edhe nga koncepti i vetë, a i do fitoj. Kështu që, betem një gjahë, në që se më lejoni, ka një gjahë që përmendëm, po së paku në që se më lejot edhe disa minuta, ta spjegoj atë si pas kuptimit unë si e kuptoj hendikepin apo përparsin e kandidatit konsenzual. Po, dhe të flasim për konceptin... Për mavon, në që se flasim mavon, dhe e la unë atëre për mavon. Dhe desha të ndëgjoj mendimin edhe të zonjës Besa, lidhur me këtë pjesën e mbi partijake, sa do të kaloj kjo të qytetarën? Është e vërtet që ndoshta e ndej e shoqërit si kjo e jona, që kanë kaluar nga një sistem monist në një sistem pluralist, është e vështirë që të distancohen nga një përvoje se kaluarës ku kandidat për president ose për funksionet e tjera, postet të rëndësishme në jetën publike, mund të jenë edhe njerës të pavarur. Faktikisht subjektet politike, ndoshta në këtë rast, për mendimin tim, në momentin si që jemi ne si një shoqëri në proces të zhvillimit, ndoshta është një ndihmës për t'i dhënë një orientim qytetarit, se cili është më afër asaj ideologji ose koncepti që promovon kandidatin në fjalë. Dhe në këtë rast, ndoshta janë momente kur orientimet e qytetarve janë më të bindura, duke e parë se cili është kandidati që e mbështet në pozitën aktuale. Dhe sa do të kalon kjo të qytetarët, ju thatë se periudhë transitive e tjere tjere, por Maqedonia ka nga monizmi në pluralizm mbi 20 vite, dhe ne ende jemi sikur po ngecim në këtë drejtim, dhe kjo po na përsëritet në çdo fushat. Është shumë e vërtet, dhe besoni që kjo periudhë, kampanja e fundit, do me thënë në zgjedhjet presidenciale, shpesher më aludon në periudhën e së kaluarës, në disa situata, kur... Do me thënë shumë qështje të cilat flasim për anti-shqiptarizm, të regojnë atë periudën kur ne si fëmin, dishnim zdo ditë gjitha të politika averzive, do me thënë dajneve si shqiptarë këtu në Maqedoni. Dhe nuk është e rastësishme që sot ndodhin këto ndarje të theksuara si me thikë në mes kandidatëve që janë në blokun politikë shqiptarë, dhe në atë Maqedonës, pavarësisht është aji në pozicionin e të qenurit kandidati pavarur, apo atë e përkrajnë subjekte politike? Po, qartë, po, nëse ne pretendojmë vlerat e europiane, atëre sa duhet të ndahemi, të kemi diskrapancat të mëdha me një narrativ ka që të madhë nacionalismës? Ajo flet pastaj edhe në mënyrën se si prezentohet në këto figura që janë në rolin e kandidatëve. Një moment, edhe një ndërgjyrje vogël, sepse... Profesor universitar, pra tre kandidatët, një akademik, njërez akademik, pra të ngritur në nivelin më të lartë të mundur, në gjdo të bim, fillimisht përshëndetnin liderët e partive politike dhe pastaj qytetarë dhe qëfar kjo... Dhe në kryetarët dhe sekretarët. Po, dhe kjo disi
ndoshta mund ta pres prej një kandidati për deputet, për shembull, sepse ne nuk kemi ende këtu kritere se kush mund të zgjidhet. Po, dhe kush mund të zgjidhet kandidat për deputet dhe cili është backgroundi i tij. Por nga lider... profesorë të cilët kanë një background, një autoritet aq të lartë, një të kaluar aq të bujshme diplomacie në të drejtën në si ligjërues. Si e shikoni ju këto? Unë gjykoj që, do me thënë, është mbi të gjitha pjesë e kulturës përgjithshme që ti njihet një lloj legitimiteti atyre personave që arrin ta kenë shumicën. Dhe profesor Reka asnjëherë nuk ka thënë se unë përshëndes vetëm kryetarin e aleancës. Jo vetëm, apo, po përshëndetja e parë është ndaj liderëve të partive politike. Është, besoj se është momenti jo vetëm të pjesë Reka, kulturës etike. Ju adresova zotit Reka, jo, mbasë. Jo, në thash në përgjithësi, të tre kandidatët. Të tre kandidatët njëtë. Të tre kandidatët. Nuk e thash vetëm për zotin. Të gjithë thonë Ave Cezar. Besoj se është, domethënë, momenti që sepse ne flasim tani këtu për dukuri, jo për individin, por thjesht për dukurit tona të cilët po na përsëriten në çdo fushatë, që ndoshta ishte momenti i dur që këto kandidat të tregojnë diçka të veçantë nga zgjedhjet e kaluara presidenciale në të bërë fushatë thjesht. Besoj se nuk është e keqe çështja se si liderët faktikisht këto kandidat për presidenti drejtohen një mase, aq më tepër edhe liderëve të partive politike, sepse gjykoj që është një mënyrë ku ato ndoshta për momentin edhe kanë gjetur mbështetjen e tyre. Nuk e gjykoj këtë të gabushme. Nga ana tjetër, se sa ne, për shembull, si shoqëri do ta kishim një model të atill që pretendojmë aty të arrim tek ato përvoja të shteteve shumë të zhvilluara, besoj se prap jemi në kundërshtim me atë që themi, sepse dëshirojmë të arrim diku ku brenda përvoja dhe praktika nuk na dëshmon një fakt të këtill. Dhe këto janë përvoja që na imponohen ndonjëherë nga rrethanat e përvojës paraprake që i kemi pasur si shoqëri, si shtet në përgjithësi. Dhe besoj se gjithçka që bëhet është në petku në mbështetjen e atyre, të themi, praktikave të mëparshme, po jo qëllim keqe. Gjithnjë duke qenë në një proces konstruktiv i cili e çon ndoshta për mendimin tim është një frym tjetër e re të asaj bllokut politik opozitar që përkrah një frym të re politike që e dëshmon mirëfilli në mënyrën se si duhet deri tani të funksionoj tamam pozicioni i të qenurit presidenti një shteti. Mirë. Mundet shihni. Nuk mund mos të reagoj në kuptimin se tash ky blok opozitar shqiptar promovon dhe mbron interesin shqiptar. Politikat të cilët i bëjnë ato tani, je re në politikë dhe re me mosh. Politikat ne i kemi kalu këto ethet në qysh vitet 90, 95, 96, 97, 98, kur ne si PPD, unë dhe zoti Ilir Luma, se ka qenë edhe zaves minister, për një paralele për të hapë në gjuhën Shqipe, të bisedonim 3 muaj dhe na refuzonin për shkak se donim për një regjim jugoslav, për një regjim shumë rigid dhe e thim aku. Dhe atër mundeshte të bëhen politika, atër mundeshte të bëhen politika nacionaliste. Sot, kur 90.000 apo 70.000 bashkëqytetarët e mi dhe turt, në vitin 2016 votuan për LSDM, dhe ta pastrojmë këtë punë. Ku ka vend më nacionalizmat të cilët sot i përdorim? Sidomos, i dhërohem kur i përdorim kryetari i lëvizjes Besë. Sidomos i dhërohem, trem si qytetar, them se nuk pin ujë më ato punë. Për shkak se 60.000, 70.000, 80.000, 90.000 qytetar, bashkëqytetarët tonë votuan LSDM në 2016, kur nuk nga 90-ta nuk mbaj mend që në zgjedhje parlamentare shqiptari të votoje parti politike Maqedonase me program Krekput Maqedonas pa ndonjë interes shqiptar në atë program. Dhe këtu mbaroj këtë çështje. E para, e dita. Kandidatët të cilët nëse donin partitë politike që të promovohen partitë politike, duhet të kandidatin të nxjerrin prej partive politike. Ky është kandidati i Aleancës apo i Besës? Zoti Rek. Po zoti Reka thot un jam apartian. Zoti Reka nuk është frymë e re në politikë. Zoti Reka ka qenë profesor. Zoti Reka ka qenë ambasador i propozuar nga ana e BDI-s. Dhe sot kur e pyesësh pse pranove që të jesh kandidat kandidat për ambasador nga ana e i propozuar nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim, ai thot nuk ka pas më të mirë se unë.
Sepse konsiderohet se është në kategorinë e diplomatëve të karrierës. Mund konsiderohet sa ne kemi shqiptar ambasador 10 deri tash apo 15, nuk e di sa kemi, dhe nuk mund themi se njëri janë më i keq se tjetri. Dhe nuk ka, po BDI-ja në atë kohë bashkë me partnerin e koalicionit me cilin ka qenë Melesa Daman, se kjo ka ndodhur 2005, nëse janë pajtu, pajtueshmëri, ja kandidati i mirë, profesor universitar, i drejtës evropiane, ok, këtë në regullë, por nuk është frimë e re në politikë. Mandej, ai nuk e pranon. Zotire ka më njën me ardhjën e qeverisë VMRO, ka pas, mbas 6 muje i kanë dërgu këtë Nikola Dimitrovin, ministrin e punëve të jashtme, ta kontrolloje se ai si punon si ambasador, pse nuk e thot. Atë duhet ta thotë që ta dinë opinioni, se mu më kanë dërgu ambasador në Bruxelles, por ama më njerë në basë 6 muja, apo në basë një vjeti, më kapë një për fjale, më njerë i qojmë një kontrolor tjetër, që ta kontrolloj punën e Zotit Reka. Përfaqësues special, nuk e di, koordinator special, përfaqësues special i emnu nga në qeverisë, e para dhe e dita. Unë mendoj se në këto zgjedhje, ma tepër, sidomos të shqiptarët, por edhe të maqedonët, edhe të partitë politike maqedonë, lufta bëhet cila partitë do merë një votë më shumë. Që të thotë se legitimiteti është i imi. Askujt besoni, se asë një liderit partijës politike nuk i intereson se cili kandidat për president do fitoj, po kush në konton e vetë do sjellë më shumë vota. Kjo është edhe të... Po sa mund të jetë reper vota e presidenciale? Jo, nuk është, po ato tani do fitë, se shifni, ditën e diell, ditën e diell, besoni e them tu, ditën e diell, çdo parti politike do dale. Për shkak se dihet, se zonja Gordana Siljanovska Davkova ka shumicën elektoratit Maqedonës. Kjo është punë e krymë. Zoti Pendaroski, kandidat i përbashkët, unë nuk mund t'i them konsenzual, i përbashkët i partive qeveritare, pretendon, ka më pak vota Maqedone, po pretendon merë vota shqiptare dhe të tjerëve, jo shqiptareve, dhe kandidati shqiptar pretendon se të merë ma shumë vota se partia politike që e përkra Pendaroski. Dhe kjo është ajo, po jo kandidati. Partit, të shplasin për partit politike dhe partit politike promovojnë vetën të zgjedhje në të cilët do thonë se ne kemi marrë kaq vota dhe ne kemi legitimitetin dhe ju që jeni atje nuk e keni legitimitetin. Dhe ditën e diell do shpallen të tre fitus. Të tre do shpallen të fitus në, nga këndvëtshime të ndryshme. Kjo do thotë që unë kom marrë shumicën e Maqedonëve, kjo do thotë që unë kom marrë, po nuk i kam vetëm Maqedonët, po unë jam president për të gjithë, kam edhe vota shqiptare dhe të tjerëve që jetojnë në Maqedoni, dhe kandidati shqiptar do thotë unë kam marrë shumicën e votave shqiptare, edhe pse nuk do dihet sa shqiptar do votojnë kandidatin shqiptar dhe sa shqiptar do votojnë kandidatin e përbashkët, për shkak se njëna parti e cila e përkra kandidatin e përbashkët thotë unë luftoj për konceptin, për Maqedoninë e Veriut të integruar NATO dhe Unionin Evropian, dhe partitë opozitare shqiptare thonë që ne do marim ma shumë vota dhe ne kemi legitimitetin dhe ti se ke legitimitetin. Dhe në fund të dalin të tre fitus, dhe prandaj unë mendoj se nuk është problemi ati. Problemi është që unë fillim e ceka, është ka qenë një kampanjë korekt, ferë mes kandidatëve. Sa i përket kësaj çështje, mos zënkave, çështjet politike mos kthehen në urrejtje personale, edhe pse u tentu javën e fundit të kthehen, që unë nuk e pranoj një gjë të tillë, ashtu si filloi edhe duhet edhe të mbaroj, edhe do mbaroj ndoshta, ndoshta ishin do përjashtime ekscese të vogla të cilën ndodhen mes kandidatëve apo antarëve të partive politike që përkrajnë kandidat të caktuar, dhe për shkak se ne pretendojmë në ja tani protokolli shkon në për gjitha shtetet që të ratifikohet, tani i presëm datën edhe për fillimin e negociata me Unionin Evropian, unë presë që ditën e djelë, të ketë zgjedhje fair dhe demokratike, të ketë një ditë feste, ku se cili do të del do të jep votën për atë që mendon të jep, për atë që mendon se do të avdhejt më mirë, për atë që mendon se do jetë president për gjithë, e kështu me radhë, por kam një droj, se kandidati shqiptar nuk do shkojë rundin e ditë, kam një droj se nuk do shkojnë rundin e ditë, për shkak se kandidati
shqiptar vetëm me vota shqiptare edhe sot ashtu të ndanë, si kur tishim me një kandidat që e përkrashin gjithë partit politike shqiptare, gjitha subjektet politike shqiptare, atër do bisedojshim pak më ndryshe se e kishim afer dhe rondin e ditë. Që në fakt shtu duhesht e të ndodhë? Ndodhë, po mirë, ajo nuk ndodhë tash fajn përsëri e kam partit subjektet politike. Normalisht që nuk do të ndodhë për një situatë kur Bashkimi Demokratik për Integrim i rikthen themi figurës politike të zotit Reka, profesor Rekës, në një situatë kur deri dje ai ka qenë sipas atyre që e ka përkrahur. Reka nuk ka qenë kandidat, m'fal. Reka nuk ka qenë kandidat kur BDI-ja i thiri partitë politike shqiptare të ulemi dhe të bisedojmë për një kandidat për bashkët. Kjo është fakt. Ne nuk mund ta mohojmë këtë punë. Unë besoj se partitë opozitare i thanë ne mund bashkë. Zoti Aleameti, duket shumë e pahijshme, shumë jo etike që të etiketojë zotin Reka, që ti thotë për shembull aq më tepër nga një deputet, aq rënd ta fyej profesor Rekën në një situatë kur gjithë shqiptarëve ju duhet një figurë si ai, kur duhet gjithë ne të unifikohemi përmes figurës. Jo. Profesor Tranku të universitetit kemi më mirë sot. Zoti Veseli, është çështje e procesit politik që shqiptarëve ju duhet ta unifikojnë votën. Ky është qëllimi. Dhe në një moment kur ne të gjithë super periudhë vonshme, që ish para se BDI-ja ta përkra kandidatin Pendarovski. Lese do mëja doli për herë të parë me kandidatin Pendarovski. Dhe atëherë BDI-ja tha, faleminderit, une nuk e përkraj këtë kandidat dhe i thiri partit politike shqiptare. Tha, urdhnoni të ulemi, bisedojmë për një kandidat për bashkët. Nuk ka qenë asëherë, as Reka, as dikush tjetër. Mandej doli zoti Reka, Pendarovski. Po, kjo atëherë nuk ka qenë. Dhe atëherë partit opozitare, Alianca dhe Besa, nuk e di kush tjetër, i thanë, jo, ne mund bashkëpunojmë me gjithkënd, me kriminelet nuk bashkëpunojmë. Nuk bisedohet për çështje kriminelesh. Kur duhet, ti të bësh votat shqiptare, ti mbledhësh shqiptarët, ti bësh bashkë. Ti në atë moment propozo kandidat për bashkët për hir të shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, që të arrijmë këtë shqiptarë do arrijmë tim rundin e dytë. Shohim e bëjmë mandej. Por ama për çështjet e kriminalitetit, çështjet tjera ka institucione në Maqedoni që mund merren. Duke fillu ka qeveria dhe institucionet tjera gjithësore, prokurorie, gjithçka, kërkush nuk të ndalon ti që ti akuzosh, ti padisish, ti bësh për çështje kriminaliteti, unë nuk them se s'ka kriminalitet, por ama, ajo duhet shkojnë në mënyrë institucionale, nëse e kemi folë në mënyrë të bim, se ky bën krim, ky vjedh, ky bën, ku gjësa bë pjesë e ti. Besoj se ka qenë një moment shumë i rëndësishëm dhe është ende i rëndësishëm vetë procesi i zhvillimit të zgjedhjeve prezidenciale dhe në këtë rast, si në çdo rast tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim një politik shumë denigruese është duke luajtur dhe besoj se jo aq më tepër në një moment kur figurat caktuara është e drejta ime. Po jo, është e drejta juaj, ama ne tash nuk mund bëhemi as në listë dhe themi se në shoqërisë un jam nga 94-sh. Deri 2011-ën. Ne nuk mund të themi unë e di se ju atëherë keni qenë edhe i njëni mbase keni përvojë në këtë pjesë. Unë jam nga e 90-ta. Pra nga e 90-ta bile, para mu, unë jam bashkë. Zdo respekt për përvojët tuaj, zdo respekt për përvojët tuaj, me gjithë të të temi, politika të temi grusë. Nuk është ashtu. Jo, është shumë e vërtet, se nuk arrit, atë që dëshirojnë me. Njerës të saktuar, luan rolin e personajit të Danjollit të Sherkos, në qofë se e keni lezuar veprën e Qoses, vdekja më vjen prej syve të tillë. Me të vërtetë ne nëse pretendojmë të jemi njerëz rinisë të cilët ose rinia në përgjithësi pretendon të ngelet këtu, çfarë atëherë i ofron asaj rinie të tij? Janë ato njerëz të cilët deri dje ose për shumë vite e kanë pas pushtetin që janë po ato të cilët e kanë bërë ajo rinie të ikaj shpejt. Kështu, në që se më lejoni, po të shërë ka qenë pushtetë do të gjenë, mos thoni ashtu, se nuk janë politike e reje, mos në ashtu. Unë e kuptoj, generata ju i dalë dhe të bëjë një parti politike dhe të filoni për fillimi. Mani me njerëz që kanë pas përvoj politike, ka 10 vjetë që kanë bërë gjithat zezat edhe zezat. Nuk mund ne të zemi tash politike e reje dhe politike denigruse politike. Nuk mund të akuzoj, nuk mund të drejtën për të qenë pjesë e një procesi politik. Nuk mund të themi jeni persona të cilët keni qenë të konsumuar në jetën politike, nuk mund të jeni në subjekte të reja politike. Ndoshta ato janë udhërrëfyesit e një procesi. Por ama nuk mund edhe të mohohet të themi një proces politik që për një kohë të gjatë më shumë se dy dekada ka pasur pushtetin dhe duhet t'ja japim këtë të drejtë edhe në vazhdimësi ose le ta arsyetojmë. Ama populli e vota besoj se janë përdorur mekanizma të cilët nuk e kanë bërë legjitime votën. Nëse vota jep një parti politike ti mund gjithçka bësh gjatë që ai votën e ka marrë për 4 vite edhe për 4 vite do ta udhëheq
procesin ashtu si dinaj. Do shta dikush din më mirë, po kur do vijen pushtet, do ta udhëqe shumë më mirë. Por nuk mund themi, nuk mund themi, se nuk ka liq të avansuar për përdorimin e gjuhës Shqipe. Do shta nuk i plotëson gjitha kapacitetet. Unë du që gjuhës Shqipe tjetë edhe në përdorim ndërkombëtar. Nuk është. Atëherë. Ama, jo, jo. Që tre herë ndrohet ligji për gjuhët. Unë kam tjetër edhe pjesë e marrëveshjesore. Ne kemi miratuar marrëveshjen e orit. Kemi prunë një ligj i cili është për gjuhën deri në këtë nivel. Është ndruar në 2008, është ndruar në 2011, tani e bani 2016. Ka avancime, ne nuk mund themi se s'ka. Ndoshta nuk është ajo që ne e duam, por ama dhe nga dalë do të arrinë, prandaj është rinia pasrati. Po shive që edhe në debate dominojnë çështjet që kanë të bëjnë më tepër me ekzekutivin dhe parlamentin se sa me kompetencat. Po është i lirë për ta bë pak më qartë. Zoti ju deshët pak të flisni edhe për këtë konceptin e konsensualitetit që është për herë të parë tani, domethënë. Unë kam një kështu një mendim, domethënë po qëse dikush dëshiron në të ardhmen dhe bëje politikë, politika me emocione zbatë. Dhe më thënë, duhet të largujme emocionet, të largujme një anë, të shojmë gjenjë taktike dhe qka mund zjerim si rezultat nga angazhimi politikë. Kur themi si rezultat, e është veç element i matematikës. Plus, minus, here, tjestim. Barazime. Ashtu, barazime me rezultatin, me votën, me ata. Dhe më thënë, të gjitha gjërat që janë thanë mbrenda këtyre, sa zgjati fushata? 20 ditve, në fund matematika dhe jape përgjigjen e duhur, dhe atje do binë edhe konceptet politike, edhe profilet e kandidateve dhe krejt, do dalen si përfaqe ajo që do tjetë verdikt i popullit, gjeqësisht, ajo që sa janë të organizuar partit gjithnithem kështu, sepse ende janë nën qytetarët e Maqedonisë, janë nën mbikëqyrjen e partive politike dhe koordinator i votës është partia politike. Kështu që këtë punë ta pastrojmë edhe kjo është ma nuk. Tashi nuk themun 100%, ka njerës që janë të vedishëm, do të ketë kandidati LSDM-s që është ndoshta edhe në udhëzimin më të lartë, në do të japë votën Penderovskit, ashtu si do të ketë kandidat edhe i BDI-s, antari edhe i BDI-s, që në dhe jape votën Penderovskit, e këshumerat. Tashi të kthehemi në një element që ka ngjall, ka nxit debate. U promovu si kandidat konsenzual, por edhe unë kam thënë në disa është i përbashkët. Por ja do të përdorim termin e atyreve si që kanë publiku kandidatin e tyre, kandidat konsensual. Koncept konsensual? Mirë, kandidat me koncept konsensual. Kandidat i marveshëm. E tashi, unë si e kuptoj këtë. Ku është, tashi do flasë, për avantajet. Ideja e më përpashme BDI-sin, kryem e liderin e tyre, Aliametin, për të bënë një përpjekjet e ti dështoj. Mirë po atere, disi as nga analistët, opinionistët, po as edhe nga vetë ata që propozonin një gjotë të këtil, nuk ju dhoni së qarim opinionit shka qënë është ku është levërdia e një kandidatit të këtil, kur është interesi shqiptar. Etash. Të këthemi përsëri në idejnë propozimin e tashi dhe identifikoj BDI me zëtin Aliameti. Propozimi Aliametit ishe ja, ne, i tha Zaevit, qëndrojmë në bas propozimit tuaj, edhe ne të jetë ky kandidat konsenzuali për bashkët, por me këtë mesajji nuk ju përcel, vetëm opinionit Maqedonas dhe krye këput Maqedonasve, se unë, një lider i një formacioni ushtarak të rebeluar, tani japë një propozim që unë do propozoj kandidatin Maqedonas, tuaj, por zgjedhjet e arshme do vinë, por edhe në basën dhe edhe një palë zgjedhjet tjera prezidenciale, ku atëherë unë do të propozoj kandidatin tim, në basë të cilit ti si parti, një moment, ti si parti do të qëndrësh. Ky mesaj, kërshi
opinionit Macedonas, por që ka një vlerë shumë të madhe edhe karshi opinionin ndërkombëtar, para në zgjedhjet e ardhshme partit politike Macedonase do të jenë para aktit të kryer. Kur kujtoj, unë do shta nuk do të jetë shmange, unë kështu e kuptoj se është tash ideja e kandidatit apo edhe atëherë kur ka dashur kur e propozoi këtë BDI-a, ideja e kandidatit të përbashkët për se me votat, raporti i forcave të votuazve, qytetarve që kanë drejt vote, në Macedoni nuk është në favor të kandidatit shqiptar. Të gjithë shqiptarët të mblidhen në një tabor, përsëri nuk do ta arrin atë që duhet arrihet për të qenë kryetar shteti, vetëm me kusht që e njëjta gjë ndrohet ligji, atë që shpesh thot Gordana Siljanoska, se kjo punë me këtë është kështu, se nuk do të arrijet pragu e kështu me radhe, do të ndrojnë ligjin dhe do të zgjedhin kryetaren e shtetit në parlament. Si që ishe në fillim, kur u zgjodh Kiro, Indire Kiro Migurov. Pra, në këtë, kjo tash pala Macedonase është para aktit të kryer. Po, dhe është ta një koha e duhur për këtë koncept. Tashi, unë kështu e kuptoj. Unë e duhet të gjithë këtë duhet kështu të kuptojnë. A është koha e duhur tani për këto lëvizje dhe për këtë koncept? Koha e duhur nuk do ishte të ishte kandidati shqiptar konsensuar. Sepse unë kam thënë edhe për pare, edhe një debat me një emision macedonisht, thash, a i pyti, a kemi, a janë pjek kushtet, mas kritike, për të fitoje kandidati shqiptar Macedoni kryetar shteti, unë thash jo. Sepse e sho raportin e idejen si divizin mendimi politik në mas, tek Macedonasit edhe tek ne. Ashtu si që nuk është edhe të shumica shqiptare, të themi jave, ky kandidat do jetë edhe kryetari jenë. Pendaroske, apo Gordana, apo kushdo që tjetë në të ardhme. Dhe më thënë, ende ne kemi këtë ndasi, këtë mendim. Dhe me plot të drejtë, unë nuk e akuzoj pse shqiptarët disi ende janë të tërhequn në taboret e tyre dhe nga pozicioni i mbrojtësit bën përpjekje të ruaj atë që ka mundësi të ruhet për mos me ndodhë diçka tjetër që gjithnjë kemi pas frikë, por për fat të mirë nuk është bë shkrirja e përgjithshme, ende kemi identitet, ende kemi kulturë, ende kemi folklore kështu me radhë, dhe kujtoj se do ta kemi edhe në të ardhmen. Një gja, po që se, masi, të shqip, ma pak në fola, por ja, do të mbakë, mos të haroj, vetëm një gja, do thirem në atë tubimin që shumë shkurt pash unë, tubimin, po në dy vendem, kuma no edhe në teto, për krahja e Zotit Reka dhe partive që qëndrojnë bas Zotit Reka, nga persona politik jashta Macedonisë. Shqiptar gjithsesi, Albin Kurti me suiten e vete, dhe vokabulari që është përdor në ato tubime. Edhe unë, shikoj, unë e muduka unë, kur kam bajt një tubim në Shkup, fjallorin që e kam përdor, me një vones prej gadi 30 vjetve, të njëtë njënë në një form shumë më të zbet, e thot zoti Albin Kurti në Kumanov edhe në Teto. Madje, i renditën ato që unë personalisht ashtë të them diçka shumë personale, renditën, do më thanë, meritat e tetovarve, duke filluar nga Dervish Cara, duke arë deri te klubi futbolistik Shkëndija, pa e përmend... Nësë e sa jo ka qenë simbolik, në dështë në të fillim të përmend. Natë simbolik, bylle-bylle me që është prezent dhe kryetari i partis Besa, te i kalon një gja shumë me rëndësi për tetovën, që është shkaktari kryesor që sot e kësaj dite Tetova është qendra e adetarisë shqiptare, mos të përmende edhe themeluasit dhe aktivistët e shoqatës Besa, që kanë me përpjekjet e tyre 21-shin nuk kanë lënë mundësi që hynë forcat bulgare në Tetova. Kështu që, po që se tani nisemi nga ky ka në vështrim, është doshtë radhazi të përmenden meritat e njerëzve që kanë dhënë kontribut
kontribut kombëtar çështjes shqiptare. Do të thënë, kemi një retorik të vonuar. Është thjesht retorik, që çdo fushat që mbështetet vetëm në retorik nuk ka sukses. Mendoni se do fitojnë më tepër vota, elektorat me këtë retorik? Personi luhet në ato emocionet e përkatësisë, emocionet kryer këput individuale kështu më radh, ama ka kalu koha, u tha. Ka kalu koha, zotëm kush për ato. Koha ka kalu, dhe kështu që në të ardhmen duhet, kërkoj falje, në të ardhmen duhet kemi kujdes. Njëjtën gabim e ka bë edhe Gordana Siljanovska në një deklar, në një Facebook publikum, se atë e për krah një kryetari partisë qytetare evropiane kështu me radh, me bashkë me Kurzin e kështu me radh, po ishte kryeministri austriak në këtë që janë gjana, që janë gjana, që janë te kaluam më 90.000 me një thirrje me fishkëllim në për çdo qytet Shkupit ndryshe 20.000 30.000 njerëz shqiptar me flamura kombëtar, po kaloja e kohë. Unë thash mbasi votuam për LSDM 90.000 shqiptar, kalon ato kohë. Ta ndëgjojmë edhe zonjën në Besa. Jo, vetëm deja të shtoj që sigurisht që shpesh herë, do me thënë, kemi parë daljet publike të figurave politike, shpesh herë i adresohen pjesës e kulturës e qytetit ku ato aderojnë, ose ku ato marin pjesë. Dhe unë nuk e gjykoj që është ndoshta një pjesë e haruar, apo një rikthimi, një theme pjesë të historikut është e gabushme që lider të ftuar, ose si mysafir ju drejtohen masës me atë fjalor. Gjykoj që kjo është shumë në regull, ndoshta për shumë arsye, për shkak se vlerësohen virtytet të larta të atyre autoriteteve të cilat janë pjesë e kulturës së atyre qyteteve. Kjo është e para. E dyta, thuhet shpeshherë për çështje të cilat anatemohen në thojza ose anashkalohen, po nuk duhet ne të harojmë që a duhet ne t'i prim për para një procesi politik, apo procesi politik neve duhet na pri për para. Shpesher jemi në kështu dilema politike. I prifë që mos të prifë. Besoj, bindja ime është që nuk duhet mungojnë elemente nga pjesë me të cilën si kulturë ne identifikohemi, si kom, si pjesë e etnicitetit ku jemi këtu në Maqedoni. E aqë më tepër kur nuk na mungojnë edhe virtyte tjera të larta të atyre autoriteteve që përfaqësojnë denjësisht të gjitha ato interesa ose që pretendojnë ti bartin, do më thënë, mbrojtjen e interesave të shqiptarve në institucionet e shtetit. Do më thënë, nuk mungojnë, dhe ato vlera që janë pjesë e kulturës moderne, e aqë më tepër, do më thënë, zhvillimit të një kampanje që për mendimin tim dalon shumë nga ato pjesë të përvojave edhe të kandidaturave që, si shpërmendi Zoti Veseli, nuk kanë munguar kandidatura shqiptare, por unë e gjykoj që është një frymë e re në mënyrës së qasjes me opinionin. Dhe për më tepër se kaq, aludimi të opozitës për të unifikuar, dhe kjo duhet theksuar për të unifikuar votën shqiptare. Sa mendoni... Nuk mund të unifikohet vota shqiptare me opozitën? Duhet ke shqiptare të unifikojnë vota? Po si kur të mos kishim shtet të kriminalizuar, si kur të kishim një vot të pastër, si kur të kishim një pushtet i cili është dukshëm i legjitimuar, dhe mirë filli, dhe me pa ato vërejtje të cilat ko pas kohë ja adreson Bashkimi Evropian. Jemi shumë të vetë dishëm... Dukshëm i legjitimuar apo i legjitimuar? Jo mjaftushëm i legjitimuar. Jo mjaftushëm. Atëre, dhe desha pak të flasim edhe për pjesën e rrethit të dytë. Qarë me ndoni ju si do kaloj rrethi parë fillimisht, dhe cilët kandidatë si pas jush do hynë në rrethin e dytë, në garën për president në rrethin e dytë? Bindja ime është që vota shqiptare do të ketë, do me thonë, vendin e merituar edhe në raundin e parë, dhe unë jam shumë e bindur që kandidati shqiptar në këtë rast do të jetë, do me thonë, fituesi që do t'i prie dhe procesit të raundit të dytë. Besoni ju që Zoti Reka do të fitoj mjaftueshëm vota edhe nga elektorati i Maqedonas që të hyjë në rrethin? Të paktën nga opinioni i përgjithshëm dhe reflektimet e njerëzve, konsideroj që do të ketë edhe votues. Që për mendimin tim është një risi, sepse e dim se kanë qenë, do me thënë, kategorikisht shumë qytetarët e Maqedonas kundër për të përkrahur një kandidat shqiptar, dhe besoj se në këtë rast do të ketë, domethënë, edhe një përkraje. Zoti Luma, çfarë mendoni ju për këtë? Për kush prej kandidatëve do kaloj në rrethin e dytë? Dëgjoj, unë mendoni se kandidati shqiptar do fitoj vota edhe nga
Elektorati Macedonas apo Siljanovska nga shqiptarët për shkak. Të gjithë do kenë votat edhe ande edhe këndej. Të gjithë kandidatët përfshi edhe zotin Reka. Unë jam skeptik se zotin Reka do kalojë në kisha pas dëshirë të ndodhe jo. Kalojë në raundin e dytë, atëherë është një sukses shumë shumë i madh. Atëherë do bim në atë që thash unë. Atëherë do kërkoj falje nga ata qytetarë cilët i kritikoj se nuk do votojnë nga kanë vështrimi partijak, po do votojnë nga kanë vështrimi bindjes politike të atyre, të konceptit të tyre intelektual, politik, arsimore, kështu me radhë. Por, ende nuk jemi në ato valë të pritshmëris për të prit votën e të gjithë shqiptarve tek zoti Reka, por edhe një pjesë të bukur të madhe të Macedonasë. Kështu që ta ti elektorati të papërcaktuar letë. Ashtu në këtë konstelacion të forcave që i pam këtu të mes tyre tre kandidatëve, përsëri them lufta do zhvillohet mes Pendarovskit dhe Siljanovskës, që do të thotë lufta do të jetë mes VMRO-s në një anë dhe LSDM-s dhe përfaqësuesit shqiptar në qeverinë aktuale të Zoran Zaevit. Të mos harojmë, në 2016 kemi pas 250.000 votues, vot shqiptare, dhe 50.000 që është një vot e përfaqësive të tjera etnike. Ato, do shte i kemi pas edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare, por u tha këtu të 70 apo 90.000 shkun në një tabor tjetër, edhe këtu, prandej, jo, unë nuk kam marrë këtu të mbrojnë në një parti politike, unë kam marrë të bëjnë një analizë nga kanë vështrimi. Ja, s'kushtë nga të një aftë. Nuk krefi antë, kjo këto janë matë mirë, ato janë matë, asë i koncepti nuk kam, kështu që unë bëjë përpjekje që në ta t'jap një mendim në opinion, të ndërtojt një mendim për të ardhmen, se si duhet veprojt në aspektin real, në raport këtyre forcave. Dhe ato që thash përsëri rikthem në atë, tashi, si thonë, fjallën kryesore, të shumë si do dale në matutje, fjallën kryesore do të ketë përsëri zëtë Ameti me atë që do të kushtëzoje në zgjedhje të ashme, po që se mbjeton në rafshin politik, apo edhe dikush tjetër, në një forcë politike tjetër që mund vje në këtë fuqin e mbështetjes së qytetarve, duhet ta zbatoje këtë element. Para 5 vjetëve kishit kandidat, mbështetën shqiptarët, ta shi kërkojmë mbështetjen tuaj, kandidatë shqiptarët, shofim në në qfar shkallet zhvillimit politik do jenë edhe qytetarët Macedonas karshi kandidaturës shqiptarë. Shqiptarët realisht e kanë dëshmuar që mund të japin voton edhe për... Po, gjithmonë, do më thënë shqiptarët kanë qenë një... Në këtë drejtim jemi pak më të avantuar, jemi më të vështuar. Shumë konstruktiv në procesin e përgjithshëm. Por tash ma ka edhe formulë për ata. Në dhënë, ekziston formulë, koncepti si duhet të zhvillon punët në karshi mi kandidatit që Macedonia nesër mbas nesër, si që e bëne Amerika, si që kanë bëhe dhe shumë më shtetet tjera, thot, ja, ne kemi ardhë në natë nivel, kandidatin i cili do jetë meritor për qenë, për t'i pri institucionit kryetar shteti, dhe ja, japim votën, ta shohëm si do të shkojnë punët në të matutje. Në kjo se kjo nuk bëhe, atëhere, unë mendoj se shqiptarët duhet përsëri të rikthehen në konceptin e zgjidhjes kryetarit në parlament, atër ka mundësi edhe të kushtëzot, edhe me vota, edhe gjana tjera, raporti atër përsëri do rikthehemi në të në cilin thiremi sasine votave shqiptare që nuk është edhe për të nënçmu, dhe me atë forcë votash ti kundërvihemi koncepteve tani të them etnokratike, do më thënë, të sundimit të një etnos. Mendoni ju se në rrethin e 2 do arrijet cenzusi prej 20%? Këtu, më duke se u tha, po ja do të apërsëris. E tha, në fillim, zotë i rrethin. Po që se,
nuk janë të favorshme rezultatet e donjënës prej partive politike. Do me thanë flasë mes Sidanovskës edhe Pendarovskit, atëhere ka mundësi të ketë edhe bojkot. Dikundi bojkot publik, po qëse hum, po qëse do psohet Silanovska, apo bojkot të qetë, po qëse do psohet Pendarovski. Por kreta to janë përsëri punë matematike. Në fund dhe shifet votat që do të pretendojnë përsëri në atë votën shqiptare që ka grumbullu kandidati shqiptar të rikë të kthehet. Pa marë parasysh, atë do të bëjnë, do të bëjnë edhe vëmëroj, do të bëjnë edhe LSDM-i. Kërë që kjo do tjetë, por mirë do tjetë që mos ketë bojkot, që zgjedhjet mbarojnë, pa marë parasysh cili prej kandidatëve. Edhe të përmbylli spaku mendimin tim lidhje me këtë, që për mu ishe një dobësi shumë e madhe të gjithë kandidatëve, ndoshta dikush dikundi ka thënë, por nuk e kam dëgjuar, asnjë prej kandidatëve, veçanërisht kthehem taborin dy kandidat Maqedonas, nuk thanë që në momentin kur do t'i fitoj drejten për qenë kryetar, votat do të më arsyetojnë të jem kryetar i shtetit, unë do të bashkëpunoj me qeverin aktuale dhe do të respektoj kushtetut. Se tashi, pa marë parasysh që si opozit ke kritika ndaj funksionimit të qeverisë edhe duhet të ketë kritikë konstruktive për të ecë puna për para, por kryetari ka për detyrë të respektoj kushtetutun, ligjet dhe të mbështese politikën e qeverisë aktuale për të ecë shteti për para, veçanish në ato dimenzione ku ka... Po një politike e një qeverie që është që përkon me realitetin e kësaj shoqërie. E vërtet. Veçanisht kur kemi do procese u përmend nga Besa këtu, procese shumë në favor që shkojnë qytetarëve të Maqedonisë, tani ma në NATO nuk ka dyshim, por cilet rrugët e për integrim në Unionin Evropian, dhe ti një qeveri që bën përpjekje për tecë në drejtim, ti nuk mund të bësh veprime si që bëni kryetari aktual me bojkot dhe me shkelje drastike të kushtetutës që për cilën me siguri do të përgjigjet edhe para ligjit. Dhe ti frenojsh proceset që kanë marrë një kahje pozitive drejt ardhëmërisë e Maqedonisë. Cenzuse? Cilët nga tre kandidatët do të kalojnë një paka shumë e përmendet në këvërë? Pa, unë mendoj se... Si të duhet duket figura ideale e një burë shtetë, si njëriut partë të këti shteti, a i plëcojnë këto kandidat aktual, realisht? Po, unë mendoj se të tre kandidatët i plëcojnë kushtet për qenë një kandidat për president, përveç nëse veçojnë politikat partijakët të cilët i përfaqësojnë. Për shembull, kandidati i Vëmëros, të unë zyrtarisht do të pranoj Maqedoninë e Veriut, po kur personalisht ata janë muhabete dhe llafe, unë mendoj se janë kuadro universitar të cilët dinë se ç'është kushtetuta, na duhet një president i cili do ta respektojë kushtetutën pikëfare, i cili do t'i respektojë qytetarët e Maqedonisë pa dallim feje, etnie, kulture e kështu me radhë, dhe do t'jemi një atë thaj Ilir Luma shumë bukur, një kryetar shteti që duhet partjetët të komunikoj, edhe me qeverin, po edhe me parlamentin. Pra, nëse i respekton regullat, e respekton kushtetutën, është një figurë cilat qytetarët nuk i ndanë në baza etnike, fetare, e kështë me radhë, atër me sigurisë se i dhe ta ushtroj postin ashtu si duhet. Por ama, shivni... Por nuk është vetëm puna e kohabitacionit, është puna edhe reflektimi i multietnicitetit edhe në vetë kabinetin e presidentit. Nuk i respektu bashkësit etnike, nësa i nuk reflekton ashtu si që është këj tashmi nuk reflekton për shkak se ishtë në nëmrelë një partije politike dhe me ndonë se me mos në shkrimet që është i obligushëm me kushtetut pas miratimit të ditë në parlament, pas votimit ditë në parlament, a i duhet pa tjetët në shkruje për shkak se ka përgjithsi për atë punë, po a i e shfridzon ta një mangësi kushtetut që në kërti dërgohet për zdriti ligji nuk ka afat si në herën e parë ku ka 7 dit afat për ta në shkrujt apo për ta këthi, dhe mund ta këthije vetëm atje ku ka
vërejtje dhe mund të ketë amandamente vetëm në vërejtjet, në herën e dytë në parlament, në votimin, në herën e dytë dhe debati, mund të hapet vetëm në ato pjesë ku ka, mund të jepet amandamente, vetëm në pjesët ku ka vërejtje, pjesa tjetër është e këtë regullë. Por ama, ajo është mos respektimi i ligjeve dhe sidomos i kryetarit i kushtetutës. Sa i përket asaj, se çka do ndodhë Maqedoniju, thashtë se do kemi shumë banjora. Nëse ne merremi tani me informata dhe dezinformata, gjithçka flitet në opinion deri ditën e diell mbrëmje. Por ama jam i sigurt se kandidati shqiptar, kështu vetëm i opozitës shqiptare, është rënë që të kalojnë rrethin e ditë për shkak të përçarjes së votës shqiptare. Vota shqiptare më nuk është unike. Kjo është një tragjedi dhe mos dash zoti që edhe njëherë ndodhi kjo punë. Po kjo le të jetë një mësim se kështu nuk mundet, se ne kështu kemi pas ka dy kandidatë shqiptarë dhe dy kandidatë maqedonës. Kandidatët shqiptarë kanë marrë vota, vetëm janë desh, apo kanë garu partitë politike me zvete kush do marrë më shumë vota. Do marrë partia në pushtet apo partia në opozitë dhe kush është tjetër. Dhe një humbje kohë e qytetarëve shqiptar që të votojnë për një kandidat i cili nuk ka efekt vota në fund. Dhe mendoj se kandidatët do të jenë edhe domethënë kandidati i Përbashkët i koalicionit qeveritar dhe kandidati i VMRO-DPMNE-s që mendoj se përsëri ka të panjohura se rrethi i ditë pajtohen plotësisht me zotin Luma se mund të bojkotohet nga njëri apo nga tjetri. Unë mendoj se më tepër mund të bojkotohet nga VMRO DPMNE-ja, ashtu është mendimi im, se do të merë më pak vota nga numri i përgjithshëm të qytetarëve, nuk flas për votat maqedonë. Ndoshta në kampin politik Maqedonës kandidati i VMRO-s është një përparësi, po kur ti marrësh në përgjithësi votat të gjithë qytetarëve tjetër në Republikën e Maqedonisë, mendoj se përparësi do jetë kandidati i Përbashkët i LSDM-s dhe Partive Shqiptare. Por ama gjithçka mund ndodhe, un personalisht kam prit që zoti Reka do bëj kampanjë edhe në qytetet maqedonë. Kam prit pa marr parasysh ka 50-15. Un jam kandidat për president i Republikës Maqedonisë Veriut dhe un do shkoj edhe në Strumicë, edhe në Gjergjeli, edhe në Prilep, edhe gjikundi pa marr parasysh ka shqiptar, un do paraqitem. Zoti Veseli, atëherë parashtrohen edhe dilema tjera sa kandidat Maqedonës që pretendojnë se janë kandidat konsenzual. E praktikojnë këtë që të vizitojnë elektoratin shqiptar. A nuk është sa Bandarozi ka nuk kalam fshat shqiptar, të cilin nuk e ka vizituar brenda ditës dhe mbrëmje ka mbajtur tubin gostivar, vrapçisht teto, por i ka vizituar Kumanov, në ka shku, ka pas raste, un kam informacionin në përshpia, në përshpia u ka shku dhe çaj kam pi, kandidati për kryetar Pendarovski ka shku në vend banime shqiptare. Nuk gjykoj se Gordana Siljanovska ka shku në disa vend banime shqiptare. Në disa vend banime shqiptare, sidomos në Kërçov, në Orë, në Struk. A është e mjaftueshme vetëm të shkohet apo edhe të dëshmohet për një vepër e cila sepse shpeshherë nuk është e mjaftueshme. Ai ka dëshmuar për një, themi, background politik që është paksa i dyshimt për elektoratin shqiptar. E kuptoj edhe kandidatin Reka. Nuk kam njerëz, po unë mendoj se ai duhet të jetë prezant, se je kandidat për gjithë Maqedoninë, nuk je për një pjesë Maqedonisë. Nuk je për një pjesë se je kandidat për gjithë Maqedoninë, dhe do shkoj të përshëndetem, unë e di se s'ka vota atje. Për shkak se shihni, tash ti dalloj. Zoti Reka ka një program me të cilën paraqitet që nuk është program as pak nacionalist. Është qytetar. Dhe ai u mundu këtë ta fusë në kokat e njerëzve. Është çështje tjetër që partia që e përkrahin ai tash nuk mund t'i parandalojë. Do të kuptoj se ato e përkrahin, dhe ata flasin, bëjnë mirë sepse në këtë rast ato luajnë një rol konstruktiv për të unifikuar. Për zotin Reka, të tregoj unë tash për zotin Reka, aq sa është për partinë që e përkrahin disa parti politike shqiptare, aq është edhe handicap. Shqipni, unë nuk mund të pranoj, unë e do të them publikisht dhe aftës, unë nuk mund të pranoj fjalorin e një kryetarit partis Besa, e cile u përqa dhe u përgjësmu, u bë pike hi e zi, ajta është del flet për nacionalizm që i Lilume i ka folë në vitet 90. Mas në tash, nuk mund të pranoj atë punë. Edhe unë si qytetar shqiptar nuk e pranoj se është, ai nuk e njeh politikën, nuk i njeh rrethanat politike, nuk e di se Maqedonia jemi 29 vjet në demokraci dhe 29 vjet pluralizëm. Jemi pjesë, gati do bëhemi për disa muaj pjesë e strukturave të NATO-s dhe do hapim negociata me Unionin Evropian, e ndër del të tubim. Nëse nuk o votoni
Republikën e Rekës do ta bëjmë Republikën tonë, po ku e kapaciteti të bësh Republikë? Mirë. Ne bisedojmë kështu, kështu bisedojmë shumë. Jo, nuk është, nuk është fushatë. Ju e thatë duke se shqiptarët, ja ju jeni generata e re. Shqiptarët më janë tashmë, nuk janë vitet 90 të shqiptarët pa shkollum. Sot kemi 33 që janë profesorë universitarë në Gjerus, edhe tash nuk mund. Mashtrojsh njerëz, tash është qëllimi është se jemi fare në fund të Të emisionit kemi edhe 2 minuta deri në fund. Duhet të dominoj koncepti, ajo që programi i kandidatëve për të marrë besimin votën e elektoratit, apo vizitat në për, si që përmendët ju, në çdo cep të Maqedonisë, apo të dyja bashkë? Unë mendoj se të dyja bashkë. Për shkak se edhe programin, po programin nuk kanë mundësi të lexojnë gjithë, e lexojnë ato që mund të lexojnë, tash mos i ndajmë njerëzit, se mund të edhe më i thjeshtë të lexojnë, nuk ka kurrë problem, po për shkak të punës apo angazhimeve me obligimeve, është mirë që kandidati të paraqitet çdo mjedis që të kontaktojë me çdo qytetar pa marrë parasysh nivelin e arsimit, punësimit e kështu me radhë. Dhe unë mendoj se të dyja shkojnë, po të dyja shkojnë bashkë dhe mendoj dhe kisha pas dëshirë. Tash flas ajo që është dëshirë dhe ajo që është fakt, realitet, dëshirë kisha pas të fitoj kandidati shqiptar, por në të rrethana, këto në pamundësi, kur përçahet vota shqiptare, unë mendoj se kandidati shqiptar nuk mund të fitoj, atëherë më mirë do të them le të fitoj koncepti për NATO dhe BE. Verdikti i popullit është ai që vendos. Sigurisht, po. Sigurisht. Zonja Besa, ju lutem edhe juve shkurtimisht, do të thonë cila do të jetë vendimtarja që një votues të binde dhe të del të voton njëri nga tre kandidatët. Koncepti, programi, vizioni, besoj se garancia e kaluara e tij si kandidat që po na del apo edhe vizitat të dyja bashkë, të gjitha bashkë. Besoj se janë modele të gjitha ato që përkojnë me një sistem të mirëfill të demokracisë liberale dhe çdo kandidat që ka përqafuar me elemente të caktuara të kësaj forme të komunikimit me masën, qoftë në komunikimin virtuel, po jo vetëm, komunikimin e drejtë për drejtë me masën, sepse është një farë mënyre e cila e parafron qytetarin, e bën kandidatin për president që ai të parafrohet masës të komunikojë me atë fjalor në mënyrën më të butë të mundshme, që të kuptoj masa se cila është ajo figurë që ka një mision, që ka një vizion të caktuar, që përkon me gjitha këto rrethana që vendi ka aspiratat të mëdha për drejt gjitha atyre integrimeve ose procesit të parafrimit të vendit në strukturat euroatlantike e tjere tjere. Janë, do më thënë, disa segmente që përkojnë, themi me atë imazhin e një figure, do më thënë, të presidentit të shtetit dhe normalisht edhe gatishmërinë që kjo figurë politike të jetë më konstruktive kundrejt atyre politikave që janë, do më thënë, pjese politikës të sigurisë së vendit, të parandalimit të konfliktit, të një elementi shumë paqësor, sepse presidenti i vendit është ai që unifikon vlerat universale të demokracisë së mirëfillt. Faleminderit. Një fjalë ju lutem. Po, gjerë më tani, praksa ka vërtetuar se votuesi ka qenë i gatshëm do njëre dhe i detyruar dhe votoj, varsisht nga shumë elemente që kanë bërë edhe ato të lejushme, edhe ato të palejushme. Edhe ne, për fat të keq, nuk jemi në nivelin, do të them edhe këtë edhe me këtë të përmbylli, nuk jemi në nivelin e qytetarit gjerman, ku zonja Angela Merkel, me një opinion të vetin, shkrim të vetin në një gazet gjermane, mbas shkrimit, partia e gjelbërve ku ka qenë kryetare, vjen në pushtet. Vetëm se ka pas një shkrim në një gazet. Kështu që ne e ne jemi larkë këtyre gjërave. Shkrimet që i bëhen dhe janë bërë janë fantastike gjithandaj, por të gjitha ato që i bëjnë këto shkrimet nuk janë as kundin politik. Kështu që e shohim po. Patjetër. Atëherë analizat të shumta gjatë kësaj fushate 20 ditore, liderët e partive premtuan, po ashtu edhe kandidatët premtuan dhe tani u mbetet qytetarëve ditën e diel të japin verdiktin e tyre për presidentin e ri të këtij shteti. Unë këtu po e përmbylli argumentin, duke ju falendëruar juve si pjesëmarrës në këtë debat. Sigurisht që do të shihemi edhe në debate të tjera, sepse ka çfarë të flitet mbas raundit të parë. Ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqet. Pas pak do të ndiqni dhe edicionin e fundit informativ të ditës për sonte. Mirëmbrëmje.